Debati i sotëm në Parlament ishte një reflektim i replikave të shkëmbyera në distancë mes shumicës së opozitës për çështjen e ligjit të gjykatave administrative, i rikthyer në vëmendje pas paralajmërimit të ambasadës amerikane se mosmiratimi i tij do të sillte djegjen e fondeve të caktuara për to. Opozita, ashtu siç dhe kishte paralajmëruar, e kushtëzoi miratimin me arritjen e marrëveshjes për hetimin e zgjedhjeve. Sipas socialistëve, ngulmimi i shumicës për rëndësinë e ligjit tani që nga pala amerikane u paralajmërua rreziku i djegjes së fondeve është një alibi e qeverisë, e cila për të mbuluar paaftësinë e saj kërkon të përdor opozitën, tha deputeti socialist Fatmir Xhafa. Prej një viti askush nuk u kujtua për këtë projekt ligj. Në mars të këtij viti, ekspertiza e katër partnerëve të respektuar, Euralius, Obdat, OSB dhe Vetusaid, i dërguan kuvendit të dokument prej 17 faqesh, me ndëryrje për 20 nene ose mbi 1/3 që ka e neneve që ka projekt ligji ekzistues që është këtu në kuvend. E pavarësisht këtyre kambanave, as kush nuk e lëvizi projekt ligji nga pluri. As ata dhe as ato që në krye tuaj sot përbetohen për rëndësin dhe vlerat e këti projekt ligji. Zoti Xhafa tha se opozita ofronte një kompromis duke shprehur gatishmërinë për miratimin e ligjit për gjykatat administrative sipas varietjeve të misioneve ndërkombëtare dhe duke propozuar nga ana tjetër ngritjen e komisionit hetimor për zgjedhjet i cili në objektin e tij nuk ka fletët e votimit. Projekt vendimi për ngritjen e komisionit hetimor me nënshkrimet e të gjithë deputetëve socialistë i formuluar fjalë për fjalë sipas rezolutës së Parlamentit Evropian që ju deklaroni se e keni pranuar. Projekt vendimi kërkon hetimin parlamentar mbështetur në kutitë e materialeve zgjedhore. Eri theksoi vetëm në kutitë e materialeve zgjedhore. Në këtë projekt vendim nuk flitet për numërim, as për rinumërim dhe as për flet votimi. Është fiks siç e keni kërkuar dhe pranuar publikisht zoti kryeministër dhe ju të gjithë. Ofroni konsensusin tuaj për ta votuar këtë projekt vendim. Sipas variantit të propozuar nga Partia Socialiste, procesi i hetimit do të përfshijë administrimin e dokumentacionit zgjedhor që përfshihet në kutitë e materialeve zgjedhore, të cilat ngarkohet Komisioni Qendror i Zgjedhjeve t'i vendos në dispozicion të komisionit hetimor. Natyrisht nga ana tjetër opozita kërkon garanci se fletët e votimit nuk do të digjen në pritje të një zgjidhjeje për to. Socialistët më pas braktisën seancën e parlamentit, ndërkohë që shumica e cilësoi qëndrimin e tyre vetëm një pretekst për të mos miratuar ligjin për gjykatat administrative. Kanë patur një seri vrejtesh teknike misioni i Euraliusit dhe zotin Usmajli me zotin Halimi dhe zotin Alibej. I kanë pranuar ato një për një dhe kanë kërkuar që këto vrejtje t'i kalojnë edhe udhëheqjes Partisë Socialiste e cila nuk ka dënjur t'i marrë ato, t'i shqyrtoj ato. Lidhur me çështjen e hetimit të zgjedhjeve, kryeministri tha se ishte dakord, por fletët e votimit sipas tij duhet të digjen. Insistonin hetimin, po zotri. S'kemi asgjë kundër. Absolutisht. Keni listuar 10 çështje. Urdhëro të ngrem komisionin. Në qoftë se doni të filloj hetimin materiale zgjedhore. Që nesër, por, ligji përcakton që ato shkojnë në arkiv të tjera digjen. Ligji për gjykatat administrative u hoq nga rendi i ditës. Financimet amerikane për to rrezikojnë të digjen, duke qenë se data e sotme ishte përcaktuar si afat i mundshëm për të shpëtuar ato me miratimin e ligjit. Për zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.